Në fakt, tu hapësh zemrën popullit, audiencës gjërë dhe të flasësh për jetën tënde, nuk është shumë e lehtë, ka pasojat e veta. Ti në Big Brother e hapë zemrën dhe fole për gjithçka që ke përjetuar. Madje audienca filloi të shqetësoj, po kjo single mom, do t'ja gjejmë një djalë, një qun. Vërtet, ka i shumë shqetsua? Po ka shumë se thonë, ja me Jonathanin u afru, a isha i Jonathanin, ja me atë tjetrin, pastaj kur doli, se që na doli një 77 vjeqar që ishe dashuruar ti. E të mërshme. Janë totalisht keq interpretime, janë keq kuptime. Nuk e di, do më duhet i sqaroj, kam shumë shkurt. I kam sqaruar disa herë, prandaj nuk duhet të bëhem me tepërt në fakt. Pjesa Jonathani i pari njerë është një djalë që është diku 9 ose 10 vite më i vogël se unë. Arsyeja pse u afrova me Jonathanin është sepse kishte një energji shumë të pastër. Nuk ka mosh. Jam shumë dakord. Nuk i them jo, Emmanuel Macron është shumë më i vogël se jo, duaj aty, kështu. Nuk i them jo asaj gjëje, por po them parimisht tek unë nuk është që qëndronte, por unë duke qënë se jam mësuar çdo mëngjes, jam një person që pëlqejnë përqafime dhe ai kishte një përqafim shumë bukur. Edhe ja kam thënë publikisht sepse unë nuk kam dëshirë që të qëndroj me rezerva. Pjesa e 77 vjeçarit është një budallik me ok, sepse e para njerë është, unë kam folur për një person që se kam takuar asë një herë, dhe është një person që ka qenë mentori im, ne kemi komunikuar vetëm online, ashtu si që kanë komunikuar si që njohim Bob Proctor, që ka komunikuar një botë të tërë. Dhe nuk ishte për dashuri, po ishte e aspekt... Ja dua trurin, dhe kur thosha që më thoshin vajzat si ka mundësi, thosha orë, ja dua trurin, se vërtet është plak, po është ka që zgjuar se ka lezuar ka i shumë. Dhe më thënë, kjo ishte e gjitha, një keq kuptim, le që me bukra është që a ishte 80 e ca, po aty me morja bënd të vetën dhe ja futa 77, që s'ka lindë. Oke, edhe ma zidë, më thënë, alama. Po tani e qetë, si është ajo pytja, i martuar apo i lumëtur? E martuar apo i lumëtur? Ta shingëll apo... Jam shumë e fokusuar kundrejt gjërave të mija. Nuk jam pa një lidhje, jam single. Ke thënë që nuk je gatshme për momentin që nisësh. Nuk jam e gatshme për momentin, por ndonjëherë kthehem edhe them çfarë do thotë ti jesh gati. Ndoshta dashuria vjen atëherë kur nuk e pret. Pikrisht kur nuk je gati. Po. Mirë. Djala, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Unë e kam një pyetësor që ua bëj mysafirëve në emision. Dhe sot do ta bëjmë. Ti do të bëhet me spec, prap? Jo. Jo, pak, jo, e kisi janë 15 pyetje. Janë 15 pyetje. Pyetja okay. E parë. Me qenë se nutricioniste, pres një përgjigje të veçantë. Cili është ushqimi më i mirë që e ke ngrënë në jetën tënde? Avokado. Është një ushqim që ka edhe proteinën brenda, ka edhe yndyrën që na duhet për trurin, na duhet për lëkurën, për thonjën, për të gjitha. Është një ushqim që është prezente tek unë vazhdimisht. Dhe di shumë receta me avokado, bëj shumë receta me avokado dhe do të quaja numër 1. Duke qënë se është i shtrenjtë, qëndroni ndoshta nga arrat, me qënë se është pak më i shtrenjtë avokado. Oke, pyetja e dytë, çfarë mendon kur e sheh veten pasqyrë? O shpirtëca e mirë që je. Po, e dua shumë veten. Nuk jam mendje madhe, jo. Nuk jam mendje madhe, po jam shumë krenare për veten time dhe e dua shumë veten, realisht. Po. Cila është kafsha nga e cila ke mësë shumë t'i frikë? Gjarpri. Gjarp kafsh. Do me thënë zvaranik, po nuk e di nëse quhet. Pastaj zvaranik. Kam fobi. E ke takuar ndo një herë, ndo një? Gjarpri? As një herë. Unë edhe në televizor nëse e sho, terrorizohem. Do me thënë, është frikë deri në fobi gati. Po, është fobi për mua. Pse me ndonë se vuaj njerëzit e drejtë? Po sepse të jesh gënjeshtar dhe mashtrus është gjëja më e thjesht në botë. Të thua është një gënjeshtër, të shash dikën, është gjëja më e thjesht, po të jesh i drejt dhe i sinqert, do guxim edhe do të kesh ta që lizat mira brënda vetës. Nuk i kanë gjithë rezultë. Prandaj vuajnë. Prandaj vuajnë. Edhe janë në kërkim gjithkohën dhe Zoti i mundojnë gjithkohën.